Në Durrës, numri i automjeteve në qarkullim këtë të mërkur ka rënë dieshëm si pasojë e rritjes së çmimit të naftës që nuk ka të ndalur, duke regjistruar një rekord të ri ditën e sotme prej 250-260 lekë për litër. Në terminalin e autobusëve të linjave ndërqytetase, shoferët i gjejnë duke bashkëbiseduar me njëri tjetrin mbi këtë problematik. Më pak udhëtar dhe më shumë mjete të parkuar, të cilët kanë kufizuar ndjeshëm lëvizjet. Një rritje që gradualisht po ndikon edhe në rritjen e çmimit të biletave për udhëtarët që nuk kanë zgjidhje tjetër, ndaj janë të detyruar të pranojnë tarifa të reja. Ska që thonë, që thosh? Jo, ka bërë mrekulli. Po dhe takzoj. Ska. Çuza. Do ketë rritje të çmimit të biletës, do ndaloni autobusin, do të dalim. Vjen gaduar si nuk hit kush para prej xhepi. Do mund të komisioj ataj. E blesh ti dhe blesh letë ti. Aktualisht çmimi ka ndryshuar? Po. Po, mis nga kavaja, për këtu është 1500. Sot ishë bo 2000 lekë. Që të presë më të? Për troj partija, ne thëmi troj partija i gësë. Onraj qmimi, onraj. Stohet mosh, në qmimi. Onraj qmimi, dje që tjetër, sot do tjetër. Sa aktualisht është qmimi? Për që të gëndraj 2000 lekë. Uftohet në këto kushtë? Për që të dojtë, për zorit do otoj, që të bërë? Për zorit, në përhal kemi avë. Brenda një javë që nga ejntja javës e kaluar, çmimi naftës është rritur me 4 herë. Vetëm të mërkurën e një javë më parë, nafta tregtoi me 192 lekë, pra është rritur me 57 lekë ose 30%. Në krahasim me mesatarën për 170 lekë për litër, që ishte gjatë vitit 2021, nafta në vendin tonë është shtrenjtuar me gati 50%. Aktorët e tregut pohojnë se është krijuar një situatë e jashtëzakonshme për shkak të krizës Ukrainë-Rusi dhe tashmë në diskutim nuk është më çmimi, por sigurimi i produktit. Krahas shtrenjtimit të naftës në bursa, që arriti të mërkurën mbi $130 për fuqi, nga $90 në dhjetor, nafta është ndikuar dhe nga zhvlerësimi i dollarit në vend, që është moneda me të cilin blihet ky produkt. Dollari arriti 117 lekë të martën, sipas kursit zyrtar të Bankës së Shqipërisë, nga rreth 106 lekë që ishte në fillim të muajit janar. Me çmimet e karburantëve që kanë kapur majat, shqiptarët pritet të paguajnë shumë më tepër për të udhëtuar, sipërmes mbushjes së makinave, ashtu edhe indirekt në kostot e transportit apo produkteve të tjera të lidhura me arinezi. Ndërkohë, në rrjetet sociale është paralajmëruar për një protestë në Durrës mbrëmjen e kësaj të mërkure në lidhje me rritjen e çmimit të karburantëve.